Një vit e gjysmë në Tetovë është duke funksionuar qendra për edukim të hershëm fëmijëror Reja, e cila për momentin ka mbi 9 që pothuajse për çdo ditë kohen në këtë qendër. Aktivitetet cilat zhvillohen në qendrën tonë janë aktivitete plan programin me cilën punojmë ne, është plan program i ndam bas të grup moshave. Fushat me cilat punojmë, kemi fushën sociale, fushën emocionale, kemi art, muzik, matematik, pun kreative, gju angleze edhe kështu me radhë. Më thonë, grup moshët i kemi prej 2 vjeç, 3 vjeç, 4, 5 edhe 6. 6 vetë moshë më pjesa ku fëmit edhe para pregaditën për në shkollë. Në këtë qendër, përveç për kujdesjes së fëmijëve, për çdo ditë fëmijët kanë mundësi që të mësojnë edhe shumë gjëra. Ata kanë një program të pasur me shumë aktivitete, që një fëmijë të jetë shumë i përgatitur për në shkollë dhe në jetë. Në grup moshën më të vogël, që është 2-3 vjeç, në atë grup mosh është e preferuar vetëm 8 deri në 10 fëmijë të ketë një grup. Në grup moshën 3-4, do të thonë kemi deri në 13 fëmijë. Dhe në grup moshën 4-5, aty mund deri në 15 fëmijë. Dhe te këto grupet më të mëdha që janë, domethënë 5-6 që janë, te grup mosha më e madhe ato janë për kujdesen dieedukatore, domethënë është edukatoria edhe përkthelësia. Gjithashtu kemi edhe orën e psikologes, ku në çdo javë psikologja mban orë individuale me secilin fëmijë, sa i përket plan programit edhe gjërave në vazhdim që janë punët e psikologes. Planet e kësaj qendre janë të shumta dhe psa e funksionon me 800 metra katror për momentin, ku janë të përkujdesur edukatore dhe psikologe profesionale. Vetë rritja numrit e interesuar për këtë qendër tregon se sa janë të kënaqur prindrit me edukimin dhe përkujdesjen që u bëjnë fëmijëve në këtë qendër për edukim të hershëm fëmijëror.